Pra dhe ne harrojmë atë që ka ndodhur 6 ditë më parë, vazhdojmë debatet, harrohet ai ministri që ishte përgjegjës për atë ngjarjen që ndodhi javën e kaluar dhe kjo histori vazhdon kështu zinxhir, ata vazhdojnë privilegjet, ja? Ne vazhdojmë debatet, ekspertët dhe protestat 100 veta para bashkisë, 50 veta te parlamenti, 200 veta te ministria, harrohet mbas 2 ditësh, kupton? Ja, unë po ju them një ngjarje. Çfarë u bëmë, u bë gjithë ajo proteste madhe me vrasjen po gradet. Ai që ishte ajo. Një protest i ku harrua, su morën më, 2 ditë ishte gjurma e madhe. Dhe është një moment që ne të ushtrojmë presion dhe të përdorim të gjitha mjetet që ata njerëz të cilët marrin çelësat e një institucion. Po? Nuk po kthehemi mos gëzojnë privilegje më, të marrin, të gëzojnë, të rregullojnë dhe familjet e tyre. Po të kenë dhe përgjegjësi ama. Kur të kenë një përgjegjësi që ti paraprin fatkeqësive që ndodhin në këtë vend. Se fjala bie, nëse kjo vrasje nuk do kishte ndodhur, do të ishte situata në shkollat dhe arsimin shqiptar, vaj, sigurisht që jo. Ne jemi këtu sepse nuk është problemi se ka ndodhur një vrasje. Ne jemi këtu sepse në Shqipëri po rritet një brez i dhunshëm, një gjeneratë e cila është mizerabël, e cila në perspektivën e vetë shikojmë një situatë gri, një të ardhme, të pa shpresë për Shqipërinë dhe shoqërinë, të një brezi i cilit kur ndodh në mes Tiranës ashtu, e dini çfarë ndodh në përrethe, në për provinca, është e tmerrshme. Po rrisin vrasja dhe adoleshentët patjetër. Dhe ky është fenomen masiv, ë, se unë nuk dua të them që është e gjithë situata kështu, po për sa kohë ndodh në çdo qytet dhuna, po këtu nuk shkohet në përshkallët e pallateve, apo në oborret e shkollave, apo pas shkollave, se qelbet hera ashash. Po si nuk marrin masa këta represive, ku të ndjehet forca e shtetit për përdorimin e drogës. Çfarë preti nga një adoleshent i cili ja fut me ashash që me mëngjes dhe hyn aty domethënë në mesin e shokëve të tij, dhe nuk janë një apo dy raste. Kjo ndodh në çdo shkollë. Dhe ne mos bëjmë sikur nuk i shikojmë. Dhe kush është strategjia që sot debatohet për ta realizuar këtë? A e dini ju që edhe në 9 shtetet europiane të cilat po legalizojnë kanabisin, arsyeja kryesore e partive të cilat argumentojnë legalizimin e hashashit është që të regjistrojnë të që e konsumojnë, që t'i mbajnë në kontrol, që të njoftojnë familjen, që t'i çojnë në spital, që t'i çojnë te psikiatri, që të kontrollohet çdo gjë nëpërmjet legalizimit, t'i vendosin shina, t'i mbajnë në monitorim dhe në kontrol. Pra, unë të mora aspektin më negativ, për të ndalur tek ajo që kemi të bëjmë me një shtet i cili nuk ka fare strategji, për brezin më të rëndësishëm, për rinin shqiptar, dhe sigurisht pastaj vinë ku është prioriteti. Është e buxheti, se pa para nuk bëhet asgjë. Se po t'ishte e zgjidhja që ne mbyllim TikTokun, është gjëja më e thjeshtë këto. Po, do ta kishte zgjidhur dhe bota këtë gjë. Po, sigurisht, do ta diskutojmë. Dhe Facebookun, po mbyllim dhe po edhe Instagramin i mbyllim gjitha, po kjo është të bësh një zgjidhje me zero shpenzim. Pa futur dorën në xhep, pa bërë përpjekje, pa shpenzuar energji, pa marr përgjegjësi. Po mirë, tani po marrim ne që Mark Zuckerbergu është përgjegjësi i degenerimit të brezit të shqiptar. Jo, kjo nuk është e drejtë. Kjo nuk është analizë që na çon. Unë hyj tek ata që TikToku duhet mbyllur, se mos perceptohet. Do ta rimarrim pjesën e TikTokut, po. Por nuk është kjo zgjidhja, Zgjidhja duhet fillojë. Zgjidhja fillon kur çdo javë në mbrëmje. Ne të shikojmë ministrat shqiptar, që përveç privilegjeve që gëzojnë të marrin përgjegjësi dhe të komunikojnë me popullin për detyrimet që i kanë këtij vendi. E qartë.